Të dashur miq, lajmet nga Hong Kongu me zjarrin katastrofik në kullat e larta, a duhet të jetë pikërisht një tender i radhës, qoftë edhe sekret, sigurisht korruptiv si gjithmonë, mjafton që ne të kemi marrë masat e duhura me specialistë makineri për të shpëtuar jetët. A duhet vallë qeveria të reagojë dhe ta kuptojë se këto miliarda euro në kulla duan sigurisht edhe aksesorët e tyre, makineritë, stafin, se si mundet jetët t'i shpëtojë. Jam shumë i lumtur nëse do të dëgjoja pikërisht lajmin se Shqipëria ka marrë masat e duhura, duke menduar edhe për ardhmërinë, për sigurinë e jetës, sigurisht, duke vjedhur ca miliona të tjera, por ja bëjmë hallall. Mjafton që jetët të jenë të garantuara.